Përplasja në Komisionin e Medias mes deputetëve demokrat ka sjellë edhe ndëshkimin e disa prej tyre. Në lidhje kam kolegun Isa Myzyra. Isa, të përshëndes. Cili ishte vendimi i sekretariatit etikës? Katerina, të përshëndes, edhe unë, sekretariati i etikës me votat e Partisë Socialiste ka vendosur përjashtimin me 10 ditë nga të gjitha aktivitetet parlamentare të kreu të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, por edhe të sekretarit të përgjithshëm të grupit të ri themelimit Flamur Noka. Ndërkohë me 5 ditë është përjashtuar, janë përjashtuar në fakt deputetet Bledion Nalbati dhe Aslan Dogjani. Duhet theksuar se përjashtimet e këtyre 4 deputetve vinë për shkak të seancës së ditës së hënë parlamentare, pra seansa e parë për këtë legjislaturë, por edhe për shkak të debateve në Komisionin e Mediave ditën e mërkurë. Deputetët socialistë në mbledhjen e sotme vendosën përjashtimin sipas rregullores së vjetër, në fakt pasi në kuptimin që ato kishin mundësi për të përjashtuar edhe 36 ditë, por kanë zgjedhur ndoshta si një paralajmërim e përjashtimin me 10 ditë të Gazmend Bardhit dhe Flamur Nokës, por edhe me 5 ditë të Bledion Nalbatit dhe Aslan Dogjanit. Kështu, zoti Bardhi bashkë me deputetët e tjerë do të mungojnë në seancën e ditës së hënë të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, që është një seancë e zakonshme ku do të zhvillohen punimet, por edhe në seancën e ditës së 8-të. Pra janë dy seanca arrjesh që do të mungojnë deputetët e opozitës. Duhet të theksuar se janë deputetët më të zëshëm në aksionin e tyre parlamentar, ndërkohë që deputetët e Partisë Socialiste nuk i kanë kursyer as këtë herë sherrin që ndodhi ditën e hënë, por edhe të mërkurën në Komisionin e Medias. Qartë, disa duke marrë parasysh që ke gjatë gjithë ditës së sotme që bën raportime dhe ke ndjekur me këshëri të gjitha veprimet që kanë ndodhur në ambientet e kryesisë kuvendit, por jo vetëm, mund të falenderoj shumë për këtë lidhje, ne do të zhvendosemi ndërkohë.